rrish aty të krefësh vetllat gjithë kohës. O Danja! Uh, prit se e kisha idenë për të ardhur këtej, këtu. Fal. Si shtyp këtu? Çfarë thotë kjo? Mm? Prit ta shof edhe unë si kuadër, si do, si do më dali. Që ti do e marrësh te nga Brunas. Po, aty jam. Ah. Jam fiks në kuadër. Prit? Jo nga, domethënë, jo të duket tamam ajo Brunas, po. Ja ku je këtu? Këtë një lloj pasqyrimi. Po, je fiks në kështu. Ti ku do rrish tani? E pra, ma jep ta shof kuadrin që ta shof ku do rri unë. Këtu ku jam unë. Atëherë jo, mos e kap të Brunas, se nuk më pëlqeka. Hajde. Më pëlqen ky kontrasti i bluzës e atyre ngjyrave. Mirë. Hajde se kam shumë punë, Gerta. Atëherë, e di ça doja unë? Unë doja të jepsha këtë konceptin që ky është në divan me mua. Bobi, domethënë. Edhe sikur jemi duke luajtur edhe unë jam duke u hedhur kështu. Kupton? Kap ashtu aparati më Gigjo. Po s'më kap ky. S'te kap... Aparati ashtu do dali gabim. I se ko? Apo ta bëj kështu sipër... Të hipi këtu sipër divanit. Edhe ta bëj kështu. Po, dhe që ashtu. Hmm? Një sekond. Apo del keq? Jo, nuk del keq, unë mendoj... Ikë, u dolën gjitha këto të mijat. S'ka gjë. Bëj një gjë në lidhje me divanin, se ti gjithmonë e ke komentu divanin. Po pra, po ta kisha bërë ke divani kuq më mirë. Po. Bravo, të lumtë. Ishte banor i fshehur i shpisë, në të vërtetë ishte i filtruar të ti, dhe ishte gjithmonë te divani kuq. Divani kuq. Ky banor i shpisë. Banori më i ri i shtëpisë. Hajde. Unë do ta bëj kështu. Po mirë, unë po rri ulur këtu. Ke vendi im si gjithmonë. Te vendi jot si gjithmonë. Ke vendi im si gjithmonë që unë nuk e ndroj vendin. Kujdes vetëm prit që ta shty pak më mbrapa këtë. Jeni shumë bukur, rri aty ku je. Prit. Një sekond, që na dali çik shala mirë. Një. Po, jo, po, a do komunikoj me këtë Bobin unë? Hmm. Mos ja zënë këto? Gerta, o e marume, këtu, je këtu tu fol me Bobin, hajde, se s'kam kohë. Aty. Shif mua, apo do shofësh Bobin? Prit. Hmm. Ça thot ajo do shtypësh këtu? Prit, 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 o zemër, ja, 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 se s'ke hapur këtë akoma. Pra, i thash asaj duhet të hap këtë, jo, thot, s'ka problem. Hmm, një? Prit. Çka mund ta bësh edhe serioze? Jo, jo, se dal më bukur duke qeshur. Ja, se i di unë stilet e mia. Ashtu, me stilet e tua, Gerta. Një, dy.